Mishtë të ndëruar zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se pëtakojmi në këtë edicion të parë për vitin 2023. Urime, shëndet dhe gëzuar gjithve. Son të kam derin që të flasë me akademik Muhamedin Kulashin, ish ambasadori Kosovës në Fransë në periudet 2008-2016, për cilin do të flasim për shumë zhvillime, por shkak kemi promovimin e librit, se librin e titeri Kosova në fushën e diplomacisë në Fransë viti 2008-2016, në cilin flitet gjere gjatë për gjitha të qëfar ka ndodhur në këtë periud, e cila ka qenë një periud shumë rëndësishme për njohjet e shumë zhvillime dhe tjera. Po do të flasim edhe për debatin e madhë që po ndodhë mes kryetarit të Akademisë të Shkencave dhe Artëve të Kosovës, dhe Mehmet Kroja dhe akademikve aty që nuk pajtohen me analizën që ka publikuar ai së fundmi. Kënaqësi që kam studio akademik, më mbron mirësevë. Ju jo, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Faleminderit falem juve për prezencën. Dhe do të flasim për këtë çfarë thuhet në librin tuaj Ambasador akademik, si do që të ju referuam, nuk gaboj besoj. Kosova në fushën e diplomacisë në Fransë vite 2008-2016, në dy mandate që ju keni shërbyrë si ambasador. Dhe shumë për shtypje ka marrë nga, nga kjo liber analizë e juaja për atë aktivitetin që keni pas atje. Dhe pa ndalë shumë të kyrja me, me bëri shumë për shtypje, sepse e një balafacuar qyshën startë me shumë gjërat cilat janë kontestuar nga faktorë ndryshën ndërkomtare, po në, në Fransë, si ishte debati për legitimitetin e shtetit të rritë Kosovës dhe njohjet. Sa ishte vështirë kjo, sepse edhe, edhe qështja termave këtu ka pasë rëndësi, njohja apo pranim? Uh, po më dojnë, nuk ka qenë pështirë për vetë faktit kur uh, këto shtetet të mëdha, dha, aleate, përshirë dhe Francën. Francën në ka njofë qështë ditin e parkurë shpalë për vërësia në Prishtinë. Presidenti Sarkozi i ka dërgu letër me fjaltirat njëftim presidentit të Kosovës se i dyu, ku e njëftan për vendimin e Francës që ta njehë Kosovën. Dhe më thonë është reagimi i shpejt i, i Francës ka rëshin njohje së Kosovës. Arsyje është pse Franca bashkë me shtetet tjera, me fjaltira, e ka pregadit këtë pavarësin. E ka pregadit pavarësin edhe mund të themi prezidenti parë para Zoti Sarkozy, Shirak, ka pas rol shumë të të bëjnë një këthes në historikun e raporteve midis disë Francës dhe disa vendet Balkan veçanti me Kosovën. Edhe e kam fjallin të vendimi ti, të vendimi ti në vitin në 99, që është në mars, që të marë pjesë në bombardimin e Sërbisë, me trupa tjera të natës, në donë se Franca nuk ka qenë antarën natës. Ashtë vendimi prezidentit Shirak, a i arsueton në fjalimin me cilën i drejtojët opinionit frances, edhe njëfton pëse ne duhet të intervenojmë. Dhe kjo ishte për habi, sepse di alianca sërbo-franceze. Alianca sërbo-franceze ka zgjatë mëse një shekull. Êshtë fjala për lidhe të ngushta shtetrore, njëhere pastaj edhe lidhe në nivelin e shoqëri civile, në lidhe në fushën e kulturës, nga Serbia një pjesë e madhe e studentëve, artistëve, e kanë pas drejtimin të themi më së shpeshti në Francë. Arsfjala do të tëtë për një realitet historiko-politik të lidhve shumë të ngushta, po me rëndësi për ne do të tëtë ashtë se pikrish si ndodhe që në këtë shtetë me lidhjet më të ngushta me Serbin, që maja e pushtetit të marrë vendimin, që të ndërhy bashkë me shtetet tjera të natos kundër Serbisë, të ndalë krimet masive të uh, ushtrisë të Serbis e në anën tjetër të ndihmoj këthimin e ofër një milion shqiptarëve këtu edhe të marë pjesë pastaj për meso këbës e tjera në rindërtimin e vend. Kjo është një këthesi madhe historike. Parisi uh, zyrtarë gjithë uh, si njohë Kosovën me njerë po qarë që brenda Francës nuk është që e mirë prisnin shumë ose ishin shumë për pavarësinë e Kosovës dhe njojën e saj. Pra ndaj të kjo të kjo loja me fjalë, terma, etë tjera të tjerë, kishtë e gogja aktivitet? Uh, Unë e kam përmend njohjen tri do me thanje që i thot filozofi Paul Ricoeur. Ricoeur është njeni prej personaliteteve të mëdha i cili ka qenë antari Komitetit Kosovës pranë revisis e Spri qësh nga viti 92. është fjala për intelektual të mëdhej që janë mobilizu qësh atëherë të reagojnë lidhur me situatën në Kosovë. Lidhur me terrorin që shteti sërbu shtronte ndaj shqiptare. Do të të gati një decenje para intervenimit të natës, këta intelektual janë mobilizu. Do me thënja, cilën aje përmend, rekonisans recognition, do të thëtë së pari shteti kur kërkon njohje, me shpallin e pavarësis, një shteti ri kërkon njohje nga shteti tjetër. Janë procedurat, janë e tjera, me cilat kërkohet aje njohje. Ideja ashtë pikrisht kyqe që shteti tjetër të napranoj, si shtetë, të jemi interlokutor, të mund të bashkëpunojnë pastaj, Uh, do me thënja e dytë të cilën Paul Ricoeur e përmend me fjallën rekonisans, ashtë mirë njohja. Shteti cili njifet e shprejh një mirë njohja nda i shteti cili po e njeh, se po hynë në bashkësi e shtetëve të njohura, që janë njohëse dhe që janë pasaj do tjenë pjesë të organizatëve e ndërkomtare. Uh, aspekti tret lidhet kjo njohje, edhe mirë njohja që ne i shprejhim atyre që na kanë njohët, uh, lidhet pasaj me krimin e lidhjeve të ngushta edhe politike, edhe ekonomike, edhe kulturore. Mandati im për e viti 2008 lidhet pikrisht me, me këtë kërim të lidhëve të ngushta, me një shtetë, ne shtetë i ri, Franca shtetë, alat i fort, i sërbis, me gjithse edhe shteteve të tjera, se si uh, gjatë viteve do të thëtë, do të kryojmë lidhë se pari mi disë ministrive. Ministrive, aktiviteti misionit tonë diplomatik ka qenë të kryohen lidhjet me disë ministrive të Kosovës dhe ministrive të Frantës. Lidhe shumë konkrete, këmbime të vizitave të ministrave, delegacioneve të ndryshme, ministrët të resorëve për edhe ekonomia edhe kultur, si dhe kulturë, si të të shofim, edhe kjo është taj aspekt i kryimi të lidhjeve me këtë me këtë shtetë të rëndësishëm në Evropë, që ishte Fransë. Po, kur përreferuem po, po gjithë një aliancës sërbo-franceze, dhe këto termat Ka pas qarë që, me fjalët e tjera do të ishin të gatshme që ta pranonin si fakt pavarësi e Kosovës, por të mos ta bënin kështu kash të fort, për shkak të këtyre raporteve që kanë më Serbin, duke i përdorur. Mos me tu... i prek njënja të Serbis. Po, po, dhe fakti që Franca, Parisi zyrtare, njohu Kosovën, kjo i hapu rrugë edhe shumë shtetet e tjera, sepse të shiesi një pikë kyshe, posa qërështë Franca, për shkak të këtyre qëfar po i themja. Ishte pastaj kur Franca mori vendim që ta një Kosovën, besoj nuk ka qenë shumë e vëshirë rruga që të vendosen raportet e mira me shtetin frances. Ato vetë vetiu, prej që ashtet kër ju pranon një shtet, ka format e, paracaktume në një farë mënyre, format definuara me cilat shteti ri, misioni diplomatik kur të vendoset, ne kemi bështetje në prefilimit të shtetit i cili na i cili nga pret, edhe e, pikisht kjo, edhe kërkesat pastaj ne i definojmë e para ishte përkisht që të vendosen lidhjet midis instituciones të Kosovët në ratë të partë të ministrive, pastaj edhe të instituciones të tjera, dhe të tëtë gradualisht. Më të them se kjo sekretari ose qeveri ose këto kanë vendosë, edhe parlamenti e tjera, do të të ketë qarqe politike, do të të që nuk kanë qenë të knoqura, po jashtë qeveris të themi. Uh, nuk kanë qenë të knaqura pëse Franca e ka njohë Kosovën, pëse Franca vendosë të mbështesë Kosovën, jo vetëm për njohje me Kosovën. Uh, një pjesë të mirë të njohjeve që ne i kemi arrit në Paris, kanë qenë një realizu edhe me mbështetjen e francesve kashtë të vendet frankofone, mm. në Gabon, janë disa vendet tjera. Mm. Këtu e kemi pasë ndihmen edhe mbështetjen e diplomacisë. Do të thëtë, nuk ashtë vetëm njohja, por ata do të në mbështesin Edhe në iniciativat e tjera? Gjatë uh, vitit deri sa kam qenë, 2016 deri në fund në mbështesin. Në fjënë tjerë janë drejtoratet të ndryshme, janë ministrat të ndryshme që, që në mbështesin edhe ka qenë një, një përvoj e re dhe një realitet i ri dhe për ne si shtetë i ri. E qartë, ambasador, por e keni përshkruar që përcetimi i desë e pavarësisë e Kosovës ka qenë jo fort i mirë nga disa qarë që atje përshka këtë lobimit të malë por edhe për shkak të afërsisë e shtetëve të tjera dhe interpretimet si që keni shpjeguar këtu, kanë qenë asë pak të bëjnë me realitetin. Si të bëhet që me këto shtetët e cilat qëllimisht bëjnë kësëlloj përceptimesh për pavarësin e Kosovës të bindën, nëse si o bindën që nuk është ashtu? Unë uh, tem këthesa ka ndodhë pikrisht me luften që Serbia e ka përshin uh, Kroacis, Bosnjës edhe Kosovës. Uh. Këthesa njësë atyë. Unë kam qeni pranishëm do të të jam e dosë Paris në vitin 91, i. Mja shpet jam integru në Universitetin Parisitet edhe pastaj kontaktin me intelektual e reviste se një, një revist prestigjose edhe aty e kemi themelu Komitetin e Kosovës në vitin 92. Kemi pas aktivitetet të dendura kërshi deputetve, medjave, kërshi qarqeve, ministrave të ndryshëm, edhe në fund prej kretë kësaj periude dheri të presidenti Shirak, kur vjen koha intervenimit të NATO-s, dyherë nga ka prit në, në Lizej, dhe ka qenë shumë interesuar të ndëgjoj mendimet vlerësime tona. Po flasë për emrat të mdhej, filozof, sociolog, shkrimtar, francez, i keni emrat aty, prej Paul Ricoeur, edhe të e Spri, si Antoine Garapon, i cili ka ardhë, Garapon ka ardhë qështë në vitet të dhejta, si, si jurist ka marrë pjesë në proceset të studentëve që janë dënu, pse kanë shkru dikund fjallën Republikë. A e qush në vitit të të ta ka qenë i me, me në e Kosovës. Dhe që kjo këthes në frantës, njës dhe të thët edhe pregadit, rrugën e kanë pregadit krimit e Sërbis në Kroaci edhe në Bosë. Lufta e tretë është Kosova, krimit e reja. Edhe në një farë njëre, edhe intelektual që janë marë me qështjën e Kosovës, janë marë njërë me Vukovar Sarajevë që do të tëtë dhe një hurit e ty në lidur me politiken e Sërbis, lidur me politiken e institucioneve, agresionit ushtarake e tjera, këto gjithë një e ma për gjatë këture viteve do të ndikojnë në ndryshim në perceptimit të klasa politike. Ashtë tjetër naturisht, edhe ashtë një dalim midis Mitteranit, se kërëtar, ka shi Bosnjës për shemë, ka një qëndrim tjetër, ashtë për Sërbë. Ardhja e Zhak Shirak, që si ka një sensibilitet tjetër edhe politike dhe etikë a e nuk mund të pajtoj në këtë qëndrim të... Edhe kemi një politikë tjetër që vjen dheri të viti 99, të themi dheri të pjesmarja në intervenimin e NATO-s për Kosovë. Dhe të të... Dhe kjo intervenimin e NATO-s, akademik, tash u bërë për shka që hu humanitarë apo politike, sepse dhe për këtë ka, ka referenca këto? Thelpsore uh, ashtë politike, po, po, po me dhej humanitare nuk ashtë jeshme shku me indimu njëzit aty ku janë në situatë fështirë. Vendimi ka qenë politik në kuptimin që duhet të ndërpritej. E shtrova si pytje, për ta argumentuar po, atë po. që perceptimi tyre ka qenë për shëllimet e tjera. Ata kanë mujtë pasaj interpretimit, kanë mujtë, po politikanë që kanë marë vendimin të ndërhynë, që janë kundërvu krimeve masive të sërbisë, dhe po them se është fjalla akumulimi i këtyre krimeve, është gjatë një decenje. Hmm. Kroaci ishte edhe agresioni në, në Sloveni, po pa konflikte të mdha. Kështu që në Kosovë ishte e treta, edhe kjo ndikoj që të ndryshoj një pjesë e mirë opinionit. Do të ketë polarizim. Një pjesë e opinionit unë e përmenda grupin e intelektualve, po edhe të medjave. Njëna prej gazetave më mendikim në Fransë Le Monde, ka shkru në mjërën më objektivet mundshme kur ka njës lufta në Kosovë. Me korespondentët të tyre që kanë shkuar gjatë luftës në teren, edhe artikuit të tyre për luftën kanë pasë shumë dikim në opinionin frances. Artikuit e edhe reagimit të shuqatave për drejta të njeriut që kanë shkuar në teren, edhe para luftës, edhe gjatë luftës. Të gjitha këtu do të ndikojnë të opinioni i politikave, të deputetet, edhe kjo shkonë dheri të nivelli majlë shtetit, do të deri të prezidenti i cili do të merë atë vendim kjo nuk e pengon pasaj polarizimin brenda në shëqëni. Parën se të bëhe intervenimi NATO-s, do të ketë qarqe pro sërbe që bëjnë protesta kunder intervenimit NATO-s. Edhe në Paris vend e tjera. Por një pjesë e konsiderusht me opinion. Mund të ju jo themë për shambull, kisha katolike franceze ka qenë shumë aktive me kërkesën që Franca duhet të intervenojnë. Rëndomë kisha katolike eviton të temi të plasë për luftë. Këtu arqipekt e mdhej frances kanë kërku. Franca duhet të angazhuat, duhet të marë pjesë. Edhe kjo është një aspekt. Gjithë Gjithni do të ketë edhe shoqata, edhe individ, për sërbë, dhe të të kja shëqëri e madhe, disa milionshe, edhe brenda asaj nuk janë të gjithë. Po, pjesa kjo që për të medjat shumë të rëndësishme, ne kemi qenë të tëftuar, gati në gjitha kanale televizive, edhe para intervenimit të natës, edhe gjatë intervenimit ku kemi pas rast. Ne po flasë për Komitetin e Kosovës me intelektual francesë, kemi pas rastin të spjegojmë hëllësisht edhe në gjarët që i kam para pri edhe aje që ndodhë. Po në të njëjtën në kohë vazhdimisht do të ketë njerës që nuk kanë qenë dhe kort, edhe bëhen polemikat pasajnëmi. Ajo që ka qenë për mu shumë e rëndësishme ashtë mediat e mdha, kanalet kryesore televizive, gazetat e mdha të përdiqme, Liberacion edhe Figaro kanë informu në njërë shumë objektive uh, lidhur me ato që po në Edhe kjo e ka qelë rrugën pas taj të një shtetë. Po, ka shumë gjera, po, duat të hynë e disa detaje. Po, ju citoj, kam pasur rastin të bindem dhe të habitem nga kontaktet me disa diplomate politikanë evropianë, sa janë të rënjosur a këto skebra, skema problematike në bi Kosovën. Po, i referuam asaj që edhe asaj që farë ka thënë grupi i ndërkomtari krizave, okay, po, edhe, edhe dhe tjera. Raporti, po. po. Raporti i grupi i ndërkomtari krizave. I habitur me diplomat, me renome? Ha, dua të them që ka pas jeshtësime, dhe me thonë, të disa të, të disa prej këtyre ekspertve, sepse unë e ka marë realitetin edhe historiko-politik të Kosovës që lidhej me, me kushtetutën e vitit ka një gjajshmeri shumë të rëndësishme me statusin e Republika e Njëjë Shqiposlevi. Nëse Republikat Sloveni, Kroaci edhe të tjërat u pranuan si shtete të pavarura, insistimi ime dhe kolegve të mi dhe të të ka qenë të tregojmë që Kosova nuk ka qenë do një provinës e Sërbis, nuk ka qenë do një tokë, si me thonë krejtësirë, se së pari është subjekti politikë popullësia është mbi 80% ka qenë shqiptar. Në perceptim në botës përrendimore, a shumë më rëndësi të themi pikrishë që këj faktor i vullnetit politik të shumicës. Përpjekja e qarqeve edhe kulturore politike, jo vetëm sërbe, por edhe për sërbe, ka qenë do të dhëtë ata janë që motja atje e tjera e tjera. Një përgjigje që e kam pasë ndaj atyre të cilët kanë insistu në atë që sërbë nga mesjeta, beteja e Kosovës e tjera, unë kam që Historia nuk fillon me misjet, edhe para ardhjën së slabën në Balkan, ka pas edhe popullësi tjera, shqiptartë në ratë të parë, edhe përfshi Kosovën. Por, uh, orientimi edhe i, i ekspertve, edhe i shkencëtarve, edhe i tjerë ka qenë, mos me shkuën në të kaluarën në larkë, se aty humbësh në atë perspektivë, po kriteri që vendet për përrendimore kanë afirmu, kur është folë për të drejten, të jetë apo të mos jetë e, e, shteti pavarë. Edhe këto opcionet që i përmen grupin ndërkomtar i kriseve. Edhe kemi theksu në fakt se vëllneti politiki shumicës është kriter shumë i rancishë. Unë do të japë një detalj më vonë, pasi që është kry lufta. Në një konferencë ku ishte kërë ministri Kostuni, pasi që përfundojë dhe ku e këshin ftu atje, ishin e Disua Shtetër dhe George Bush. Në aeroport, para njësjes Bushi për shtetet të bashkuara, kushtunica për Serbi. Në pranin në gazetarve, a e thret të kushtunicën i tëtë, unë do të thras të në Washington, edhe do ta aspjegoj që shumica e madhe e popullësis shqiptare, shumica e madhe e popullësis, dhe me thanë shqiptar, 80% të tyre, o ga i 20%, nuk janë, po 80% janë për pavarësi. Për botën për endimore, kjo ka pesh politike, së ashtë kriter vëzneti politik i shumicës, edhe ata kanë insistu në të tashmen edhe kërë ka qenë argument të cilin e ka marë parasysh. E, edhe aty janë disa opcione që po, kjo, kjo, grupi dërgëtar grupi, dhe dhe ka pasë... Këtë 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 Sigurisht, sigurisht këtë Po du me thonë, ata nuk e ka një uftë mirë realitetet histor historikë politikë. Ata nga parashenin si pjesë integrale integralit Serbis me fjallët e tjera. Do me thonë, nuk e ka një statusin. Edhe, po them që nuk ka qenë status, njështë, si autonomi i Kosova shumë maheret ka qenë, e. por në vitin 74, Kosova ka qenë e ka pas statusin e një njësie federale me disa faktorë. Aty shprejimisht kushtetutën e Kosovës të vëtë se kufit e Kosovës mund të ndryshohen pa pëlqimin e kuvendit të Kosovës. Në atë ko, definicioni i participimit në sovranitetin e Jugoslavis të institucionit të Kosovës hynë në atë që delegacionit e Kosovës deputetve në kuvendin federativ kanë pas të drejte e vetës lidur me ligjet kryesore. Kjo është pikrisht hynë në definicionin, në hopësi kër e përmenë, qka do thotë sovraniteti, ideja e sovranitetit të, të, të puqia që të bësh ligje. Me qatë kushtetu të viti 74, do të thotë delegacioni Kosovës ka pas mundësi t'i kundërvije drejten e vetës në ligje mjaftë transishme që kanë bëjnë me Jugoslavin, jo vetë me Kosovë. Edhe kjo është naturisht një mbështetje që ka ardhur nga ana e Edhe me realitetin e krijuar në 98-99 edhe me nisjen e bombardimeve 74 shi mund të përdorej si argument? Po duhet të thonë se pikërisht se ndryshe ajo mbetej si çështje si provincë e Serbisë. Kontestimi i tezës që ajo është djep i Serbisë, është provincë, në mënyrë më mirë është realitet historiko-politik. Këta juristët, jo vetëm juristët, por edhe personalitetet politike kuptojnë shumë mirë. Edhe kjo kishte shumë rëndësi nëse ju shpjegohej mirë. Hmm. Kishte rëndësi se ata të këthejnë, pas ta jo në të kalume tjera tjera. Po a them, një shembul i cili ilustron peshen e këti statusit të Kosovës. Në vend se ajo të kuptohet e, si një provinës e Sërbis, referimi kësaj është se është rezultat të ufta politike, kërkesa politike të shqiptarve këtu, edhe në lidhe dheri me federat. E, në kohën e negociata e për vijen, pas pavarësis, lidur me statusin, qëfar statusi? Gazeta e përdiqë me Belgradi dana se bëtoj reagimin e kryetarit të shuqatës të drejtës kushtetuse të Evropës. Evropian. A ishte sërp nga Belgrad. Po përshka këmë rritë e profesionalit kështë e ma. Një porosi publike i drejtoj delegacionit të sërbis në Vjenë. Ka do që të bëni? Qëfar do vendimi që të mërni? Kurse si mos e pranoni statusin që Kosova e kishte në kushtetutin e vitit? A i fletë si ekspert i drejtës kushtetuse? Keni kujdes mos e pranoni atë. Pse? Pse edhe ai thot shprehimisht, pse aty Kosova është shtet. Praktikisht me të gjitha atributet që ajo kushtetutja ka thonë. Edhe prandaj nuk ka e të që Miloševiçi e tjerë do ta sulmojnë atë Jugosllavi si armiqësore kundër interesave të Serbisë. Sa duhet ne për këtë 74-shin edhe në këtë proces? Kush? Kosova, pala po jonë. Po, lejnë, po, naturisht, ata që kanë qenë paka shumë të informu, me gjithate, ka njerës që e dinë, që është fjole për ma shumë se një decenje, me gjithate, për e vitit 74, dhe risa erdi të shpërbërja e, e ishë Jugoslavis, sepse edhe ajo ashtë realizu me do angazhime politike e tjera tjera, mese edhe me mbështetje. Edhe ka qeni koalicion me disë Kroaci, Slovenisë dhe Kosovës, edhe Bosnja në raste se votimet në Parlamentin Federal. Po, duhet tem reagimi këti eksperti, A i nuk ishte lokal, a i ishte kërëtari shërqanësës drejtës kushtetuset Evropës. Edhe e thotë mëse pranoni, erdi puna që fuqit e mdhona bënd të mundur pavarësit të plodë. Edhe naturisht, kjo është shumë e rëndësishme sepse vullneti politiki këtyre fuqive, nësajet të atyre krimi, edhe nësajet të komunikimit me shqiptarë, qka do një pavarësin? E duhem pavarësin, si kur sektore publikat tjera, edhe nuk mund të mbështetemi ma në kur pjese me, me e tjera, pa mërësit pilot. Ne fitua më shumë se sa 74 4 shina dhenë, po thëmë na pranuan bashkësia ndërkomtare si shtetë me pavarësit plot, por edhe pak të kjo sepse tash pati një kontestim në gjukatën ndërkomtare të drejtsis, që e një favor shumë i madhë për një dhe këtu më ka bërë shumë për shtypje që ndrimi sepse në diskursin e përgjithshem në Kosovë, po thëmë kështu nuk besoj që është ka që për që ndrimi në në këtë proces, por këta diplomatët me të cilët ju u habitet për këtë çështje që kishin te Kosovës, ishin nga lindja afërt, ishin nga lindja mesme, ishin nga lindja lart. Ku ishin këta të cilët ju u habitet me çështjen e tyre? Me ata që nuk e shifshin Kosovën si që ka kushte për shtet pavarur. Po. No. ë uh, Ata mund të kenë ardhur prej nga vende të ndryshme këto nga disa vende edhe të pa inkuadruar, është fakt që ata nuk kishin dëgjuar fort për no. Kosovën si realitet historiko-politik në në ishë Jugoslavi statusin i soj, edhe kanë qenë një uritë të ty në atjesë kanë qenë të pakta të, të shumë diplomat. Mirë po, kur ka marë si ambasador në biset, me ta ishte që është e ndryshme se Franca në kështë njoft. e njoftë. Edhe joftë në Franca edhe shtetet tjera. Në takimin e parë që kisha me ambasadorin e Kolumbis, a i më tërgoj shumë tjirë. Ashtë ministri kush që më kërkoj. Të lutëm për cjela kërkesën ton prezidentin të Kolumbis, ne duam edhe shpresojmë që ju do të anihë një Kosovë. Takim në e parë që kam pasë më te. Eh, unë e kisha një përvojt mirë me Kolumbinë, se kam qenë një fëtumë si profesor e Universitetë Parizitet në qytetin Kali, për ligjërata në dy universitetet të ati qyteti, edhe i fola, ky është e vetë profesori i sociologjisë uh, ato universitetet, dhe kemi pasë bisetë shumë të mirë. Kolegët e këtyre dy universitetet kam përkëthu njëri nga librat e mi, në gjuhën franceze, humanisme enë që fletë për konflikte në, në ishë Jugoslavi, por edhe për filozofinë e shkollës e Zagrebit, e ata e përkëthuje në gjuhën spanjolë, edhe e o kam betë si, si përkëthim. Kemi pasi pisetë shumë të mirë, po qëllë si të të në tha, presidenti uh, i Kolumbi se pranoj mirë këtë kërkes, edhe është uh, njerën nga shtetet e pare që ka njoftë Kosovën, në Amerikë Latine kemi pas probleme, ju që si dini, por edhe këtu ishte iniciativa franceza e që, që i qëtë një femi nga Kolumbia. Dhe jo shumë vite pas uh, pasi që morët mandatin dhe gjitha këtyre takimeve dhe përpjekjeve për ta të reguar të vërtetin e pavarësisë e shtetit tonë u balafaquat ju dhe gjithë Kosova me një diçka që po kontestojë pavarësia jonë u kontestuan nga Serbia në Gjukatën Ndërkomtarët Kjo Këndodhim nga viti 2009-2010 dhe Serbia nuk pajtojë asësit dhe dëshirën të qeta delegitimante me argumentet e sajë të cilat nuk ishin të qëndrushme se Kosova nuk do të ishte, nuk do të duhe, se nuk do të kishtë drejt të shpalte pavarësin e Kosovës. Kjo duhet marë si për shtypje njerë. Kur ndodhe kjoj kontestim, që farë me nduat? Uh, Shefjeni, ne felpsisht me gjitha të të e marë parasyur që nëmër i madhë i, i shtetet fuqishme në ka njoftë. Ndonë nuk do ishte e mirë që uh, gjëna dëja ta japë një mendim negativ për shembol, ne kemi ditë që nuk mund të kthejet situata në, në piken zero në sajtë të një vendimit. Pse ishte vendosmëria e këtyre shteteve. Ata nuk i kanë morat vendim atë at hok, edhe atër kërë kanë njoftë Kosovën, ata kanë ekspert juridik, edhe i kanë shoshit të temi. Po, shumë i mirë është argumentimi që ekspertët franceze kanë bërë një tekst për i 70 faqeve, dhe ishte mirë për po të përkthejë në gjuhën Shqipe, unë e kanë përkthy disa pasuse edhe argumente, edhe e, argument pas argument që montojnë pretendimin e Sërbis, që Kosovës mund jetë si shtep. Me argumente të ndryshme, midis tjerave, ata shkojnë një aftë largë dhe thonë se në fakt pajtu e deklaratës së Kosovës për pavarësi, edhe kontestimi që vjen, a pajtuat kjo me drejtën ndërkomtare. Ka fundi ata do të thonë, bile as kjo nuk do ishte e rëndësishme, nëse e drejta në dërkomtare do të... Në, me fjallë tjera, nëse gjënë dëja do të mendon të që në emën të drejtës në dërkomtare mund të kontestohet kjo pavarësi. Ka qeni pasiguri. E, me gjithë se ishte siguria që nësë këthejmë, në nuk e ndrojmë mendimin. As Franca, as Britania, as Shëba nuk e ndrojmë mendimin pëse gjënë dëja e tjera. Por francesë e kanë thonë në mënyrën matë qartë, një asysh shumë bukur duke thonë se Pavarësia e Kosovës është realitet. Edhe si kriter për egzistimin e këti realiteti, egziston realisht a i shtet. Na i kemi vendosë mardhane diplomatike me ta. Edhe, edhe nëse gjënë dëja thot që ajo nuk është pajtim me deklaratën, kjo nuk e ndronë realitetin e Kosovës. E kjo është argumenti maj forë që ata e kanë dhonë lidur me. edhe një vargë argumentis tjera. Janë shumë të mirat gjitha ato argumente që i ndërtojnë, po Kjo është shumë e fortë, pas taj që plëcot me një argument tjetër, ju drejtojtë gjyqit, a keni hetu? Asë një organizëm dërkomtar që ka qenë Kosovë nuk e ka kontestu deklaratën e drejtë. Asë unë miku, asë as një organizëm nuk është ngritë kunder deklaratës e pavarsis. Edhe, është një, një, një ndërtim brilant i argumenteve që juristët franceze ka ndërtu në favor të pavarsisë e Kosovës. Dhe në këtë argumentimin që e ka bërë Franca në volumë gogjat madhë faqësh, ju keni thënë që autorët të teksin synonin që të vinin në pa kufizimet e pyëtjes të cilin Serbia e kishtë parashtruar në gjukatën dërkomtare të drejtsis me qëllim që ta shvlerësoj juridikisht deklaratën e pavarësisë e Kosovës. Ta, pra, për drejtë drejtës faktike, kishtë edhe e kësëlloj manifestimesh politiket drejtës nërkomtare. Sigurisht, sigurisht edhe Unë uh, po them, ka qenë një pasiguri, ndoshta e vogële e te diplomatë francesë dhe e, e kanë prit me anksiozitet vendimin. Ata e thoni, na nuk e ndroj mendimin edhe realiteti është i pari. Realiteti e egzistimi, realiteti e një shteti. E nuk ashtë mendimi i, i, i gjënë dësë kyqë për, për këte. Sepse OKB-a ka qenë Kosovë, më fundë -fund. no. okb ka mujtë të ndalë edhe të thot, jo thotë jo, mësë është palën e tjera. Që që ata kanë qenë sigurët, po e, e kishë një ndoshta një frikë të vogël që nëse del ajo bën zhurmë edhe jashtë në opinionin më pak juridik që i njeh më pak drejtë ndërkombëtare që i njeh realitetet politike që mund të ndikoj negativisht edhe te një pjesë e opinionit francez. A sa ju kanë frikë? Ata vetë kanë qenë sigurt të dinë çka kanë bërë. Do të thotë me këtë njohje, por janë frigu mënyrës mënyrën se si do interpretohet. Por GND-ja ishte shumë e qartë edhe tha që nuk ka asnjë në asnjë mënyrë do thotë nuk kontestohet uh, pavarësia e, e Kosovës me, me këtë uh, kërkesen ose me pytjen e, e Sërbis. Pasaj në Sërbi kanë bërë shumë brejt e jere, miqit pëse ka formulu, pëse ska gjetë një pytje tjetër, mund të ju them të anticipoj uh, një detalë, që pasi që pësuan disfot me këtë pytje të tyre të para o këmpës, uh, është aja ceremonia dhe njëse letra e kredenciale. Kërë a këmë dërzu letrat kredenciale e prezidentit Sarkozi, Kemi qenë një njëzit ambasador, përfri edhe aj i Shëbave, edhe aj mund drejtua me këto fjalë, zhëtë një ambasadora e edini sa jam i përkushtuar për pavarësit Kosovës. Sa është presidenti, di edhe ju keni bërë shumë. Juve ju e kujtohet kërë e ka paralemru pavarësin e Kosovës mm -hmm. në një shkollë, para shpallës e pavarësis, në hartën e, e Evropës, edhe ka pas të mbaj diqka tjetër, të flasë për një tem tjetër, thotë në këtë harte, shifni, shumë shpejt do tjetë një shtetë i ri. Tash nuk ashtë këtu, po do të figurojnë këtë hartën e jujtë të Evropës. e ka paralajmëru edhe para, para shpallës. Mund të thoni edhe mund të shifet kjo. E tash, kur më thonë, fjallia e dytë që më tha, ta është i rejë zhuskobu, do të shkoj dheri në fund. Se të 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 kanë qenë vështërsi tjera. Njëra prej vështërsive tjera që ka përgadit Serbia pas dështimit me këtë me tekst të vetin pra në ata e më që brenda OKB-së të kërkojnë bështetje, për një rezolut tjetër, ta riformulojnë, ka ndonjë juristë, ta gjenë një formulim tjetër. Përgjigja që Sarkozi ka drejtu prezidenti Tadic ka qenë e, e oshpër. Edhe ka thonë, në këtë mënyrë, ta dini, ju vete keni formulu këtë pytje. Tash do një me njëru vendimin e gjënëtës. Mos me ndoni që ne do të pranojmë një loj tjetër, për shambull, edhe të shkoni në këbë edhe në atjetër kështu jeni duke shkuar drejt mjër, mm. mjër, në mjërë, uzërit zhysë duha mjërë. Edhe janë tërheqë nga i përpozim, kërë e kam ka përpozim një shtetë i rancishëm i gjithë atë, dhe kanë heqë dorë nga, nga një iniciativë e rejë pranë. Okay. Pran. Akademik, kjo këndryshim i Francës, është historik në raport me Balkanin, po e themin këtë rast, apo ka pasin përpjeke për, për të regu një dominancë edhe në bashkimin e Europian, po sa qërish në interes shumë të madhë për Ballkanin sepse kjo përpjekje ka qenë madhe që në asnjë mënyrë të më mos merret parasysh ajo çfarë kërkon Serbia në GND e tjera, tjera, të tjera e të tjera, tregon një moment historik edhe në politikën e jashtme të Francës besoj. Sigurisht, edhe është është një kthesë historike. Keni plotësisht drejt, thua është një kthesë historike e cila është përgatitur gradualisht prej fillimit të viteve 90-ta vërtet prej fillimit të agresioneve ushtarake të Serbisë, Sloveninë, Kroacinë, Bosnjën edhe mandej Kosovën këtu pregaditit, dhe të të kjo këthes, edhe ajo është kristalizu. Ashtë kristalizu të një pjesë e konsiderushme. Ta shumë i të po këthesën e ban Shirak, Sarkozi atë drejtim bashdonë, do të shofim edhe Fransa Hollande do të vazhdojnë atë Ka pas qarë që prosërve që shpesoni partia socialiste me Hollande e tjera, do tjetë ma e tjera e tjera asë gjë. Unë e di prej kontakse që kam pas drejtë përse drejta me asë një qëndrejmë, ata nuk e ja afru sërbisë Këto qështje që të mëdha faktikisht, kjo historikja që është definu nuk e kanë ngucë në nivelin më të naltë, shefat e shteteve nuk i ndrojnë ato, asë ministrat e punëve të jashtme. Në opinion mund të ketë, mund ketë ndonit diplomat që e ka aloni nostalgjit optikes proserbe lidhur me atë, po vijat kërësorjen, orientimi strategjik, atërkër është pra nuk Kosova edhe në kanë trajtu si shtetë. Pra ka një konsistencë, Holland, Sarkozi, Macron tash? Uh, Me Macron nuk jam aty. Do të të mund të flas nga larg ose nga dishto. Që, që për mua Macron është i afërt me këtë tradit me këtë planin franko-gjerman. Mm. Plani franko-gjerman është një plan të cilën e kemi pa po nga disa anë, është faktikisht aty mungon vetëm njohja formale. Por formulimit edhe definohen raportet midis dy shteteve të pavarë. Edhe është qartë, do të thonë nuk mungon edhe si dokumentit i sepse ta kanë pas prokupim me gjithë atë, me detyru Sërbin, me ullin të avolin, edhe me bisedu lidrë me këte. Ky plan është bërë prej dy vendeve, do të të tjo vetëm. Tash, janë perceptimet, Franca, mundet në rrëth tjera me... E hapet një tem shumë po... të rëndësishme për planin Franco-Gjerman, pra ju po thoni që aty është njoja Kosovës. Ashtë, de facto, këtë, jo vetëm unë që po e thonë, po e kanë thonë, e kanë thonë edhe të tjerët, edhe këtu në Kosovë, Po e kanë thonë edhe, edhe nga jashtë, edhe ajo është bërë se një plan i cili duhet me nënzirë nga kjo situatë e ngërqit, nga kjo situatë e shtyrjës së zgjidhës së status, po që është edhe pikrisht për hirtë të stabilitetit në Balkan. Pikrisht presjoni i njarive që ndodhë agresjoni i Rusis mbi Ukrajinën, e bën situatën edhe më fragile të ndjeshme në Ballkan. Prandaj edhe kjo konferencë në Tiranë ku shefat e shteteve të Evropës u zotuan se Balkanin do të hi, do të hi në bërkësin e Europian. Dokumentin që e kemi, faktikisht, aty aja shkon në qatë drejtim. Ashtë raportit dy shtetë, Serbia e din, këto uh, tensionet uh, që i bajnë, janë pikisht vetëm të zvarisin në shkrimin e sajtë marveshjes. Po Kosova, në atë qëfar keni parë në planin Franko-Gjerman, nuk duke që shumë e gatshme që ta pranoj si të tilë? Jo, jo, po them, mungon vetëm njohja formali, Po raportet me gjithë shteteve që si janë formulimet prej OKB-s. Ja. Janë formulimet që flasin për raportet me gjithë dy shteteve. Dhe sh... që ekspert i kësaj fushës, sepse ledzova analiza që të pika dy që shtetet aty shkruan të uzohen, uzohen, të veprojnë si pas kartës se konve të bashkura po, për pro. shtete. Dhe tash dilema ishte nëse duhet jetë uzohen apo detyrohen të veprojnë ashtë. Ajo, prej uh, disa ekspertve të bashkësisë evropiane që e kanë thonë, është dokumenti cili faktikisht i vend në binar raportet në diskusovës e Sërbisë, bas, bas shumë viteve, Pastaj vjen, taj vjen, kjo është njohje de facto, e pastaj taj vjen njohja formal. Mm. Në këtë mënyrë e, kan, e kanë pregadit, e din që fështirë është për Sërbinë, të agëltisë është e këte, edhe mirë po, atë janë gatshëm edhe presionet jonë paralejmë rrë, sankcionet jonë të tjera, por Kjo është dokumenti cili ven në binar raportet me ditë të shtetëve. Dhe ka fuqin Franca dhe Gjermania? Sepse Franco-Gjerman, që ta të dërgojnë dhe në finale? Jo vetëm Franca e Gjermania, për herë të parë, bashkësia evropiane në tërsi, të gjitha shtete i kam pranu këtë dokument, edhe shëbaja, edhe kjo është një unanimitet shumë i gjërë në dërkontarët këti dokument. Ata s'jan naiv, e din sa është i rancishëm dhe të tëtë, të Këj plan sepse e zgjith problem në raporte me disë Kosovës edhe Sërbis. Pra ndaj, edhe këto përpjekjet, lojnat me veri janë si të shtyhet, si të zvaritet në shkrimi. Nuk ju kombinon, por janë të detyruar, edhe do të nëshkruajnë. Do, do të nëshkruajnë, sepse ashtë qështë e stabilitetit të Balkon. Edhe thjeshtë, ne do të subjektet politike nuk duhet të bëjnë levizit tila që i shkojnë në favor të Sërbis, në favor të zvaritjes mm shambu targët, në targët, tjera, të marrën e tjera. Kur është një dokument ma i rëndësishëm, aty, në që të hyhë drejt përse drejt i lidur ma te, e shpesoj që këto dilema do të lejë në orë, është se një dokument i tjilë që i vend bina raportet midis, a shumë ma i rëndësishëm se sa për targët, ose këto që i bon Serbia tash me me blokada, me kamion e tjerë. Edhe pak për këtë temë me që, me që hymë këtu. Mm -hmm. A ka objektivitet me që jeni eksperti i kësaj fushë dhe keni shumë njëri për këtë? Nga një njeri që vjen nga Spania, po i referuam zotit Borel, dhe një njeri që vjen nga Slovakia, që është zotit Lajçak. Po, shtete që nuk në njohen, po që kanë pozicionës shumë të mëdha në bashkimin Europian, njëri shef i politi, i, për politikë të jashtë dhe siguri i bashkimit Europian, tjetëri letësus i bashkimit Europian për dialogë në Kosovë-Serbi. Në Kosovë nuk shien si kur janë fort objektiv në, në këtë proces. Uh, kjo ka qenë me njerë në start, përsa e nuk ka thonë ku i kanë qenë bashkë këta dy. Pse këta prej shteteve që nuk i ka njoftë Kosovën? Njëna prej spjegime mund tjetë që tjenë më të bindëshën për Sërbinë. Edhe Barsia Evropiana ka ditë që do të shkoj ka njohja reciproke Kosovës edhe Sërbinës. Unë me që kjo zgjedi ndo shtë aska qenë fatlume se kanë mëjtë prej këtë një 25.000 zgjedi, jo për temi prej këtë një shtetëve, një që kanë njohë të Kosovën. Ata e kanë bo atë zgjedi e vetë. Supozojnë, mund tjetë që kjo, që ata mund të ndikojnë, do shta pikrisht si Sponja dhe si Slovakite. Mirë po, plani ashtu si ashtë, ata duhet të punojnë realizimin e asaj që shë e kërkojnë të gjitha shtetet e besë, edhe shëbaja që ndronë mbrapa. Jo me rasiju pyta, sepse nuk... a do të ndikon të kjo që edhe këto dy shtete të pajtoheshin me këte fakt dhe ta njënin pavarësi e Kosovës? Po, këto shtete janë pajtu me atë dokument. Më them, është hera e parë që e gjithë barkësia evropane është pajtu me një dokument. Për hëtë parë, kjo është e por e para. Edhe pikrish për këte emrimi, këtyre dhe nuk është ashtë i rëndësishëm, sepse planja është këtu, me në shkrymin e kësaj 5 shtetet do të njopin. Edhe, po që të përrendimore, kam punu në drejtim, do të tëtë. Po, me në shkrymin, faktikisht, Serbia s'ka ku këthejet më mbrapa, në nëse dënë të jetë pjesë e bashkësisë, nëse dënë të hy në bashkësinë evropiane. Kështu që, kjo është një moment shumë i rëndësishëm, Ne kemi mbështetjen e njështë të gjitha vendet bashkësisë evropiane edhe të shëbave. Edhe këto duhet jemi dëvendosur të mos shkojmë të themi në në zgjidhje ose në komplikime të panevojshme, e, aj dokument duhet të të, të nëshkuet, se është në favor të Kosovës, por edhe në favor të Sërbis, sepse dhishka, vendosit pacha po në Balkan. është një diçka që shijet të komplikume akademik, asociacioni? Të ka një rezistencë për të mos të çojë refuzim kategorik nga pala jon për ta për ta ecur përpara. Tash ne duhet me një realitet kështu ne nuk duhet harrojmë që në kushtetutën e Kosovës. Kushtetutën ku faktikisht Kosova është definuar si shteti pa parë. Dhe më thonë në, në kushtetutin e parë, në atë paku në atisarit, figuran kjo obligim lidhur me asociacionin. Edhe aty definuant kështu, shumicës së shqiptarë ju apin pavarësin. Pre ju shkërkojmë një asociacion i cili do të garanton të sigurin e kësaj pakitë se në Kosovë. Edhe po të mos ishin këto manipulimet të themit të sërbis në këtë periud dhe risat të vi, e, ata i manipulojnë edhe veri unë edhe tjera edhe kryojnë probleme. E, mirë po, barësia në dërkomtare kur ka thonë që ju e, e kënjë si obligim në dërkomtarë, që përmes një asociacioni të këtyre të garantoni sigurin e pakicës, kësaj pakicës sërbë. Edhe një pragmatizm elementar politik, sa përqendë është ajo pakicë në Kosovë? Gja e tjera. Rëth. Më më kujtot në vitet kur kam punu në universitet, 25% kanë qenë sërbë. Edhe ka qenë ajo periud për krisht që do të demonizohet pastaj për i pushtetit të Miloševiqit si periud e kontrarulicionit. Në të gjitha institucionet ka qenë shumica e Kosovarëve, edhe në vendosjet në këto, edhe në komunikimit e tjera, vetëm për e bëjnë një analgji. Këtu ndërka që kjo është të jeshtë një obligim që e ka pranu shteti, edhe ne nuk do të ishem fare kredibil se si një shteti ri, nëse atë obligim që e kemi marë, që një pakicje të jasë, më starojmë, që në shumë vende evropiane, ka asociacionet të komunëve, ka formulat të ndryshme që pakicave ju garantojë, edhe njëna nga qështjet e ndishme, është një shtetë, në atë mosë ashtë në gjendje, të garantoj të drejtate një pakice, sigurinë e një pakice që mëvët në parkësinë Evropiane. Ne kemi tërkesa u bën nga qeveria për të hyjnë. Po nuk është që ne nuk i respektojmë, sepse këtu ka një diskriminim pozitiv për pakicat, por problemi po, është që ata kërkojnë kompetenca ekzekutive në këta asociacion. Po, nuk janë krecish definume që në fillim në, në, në ato, dhe uh, me duket që ajo nuk duhet të harruajmë që në Evropë, edhe këshillë Evropës më rrët me këte. Në duhem të hymë edhe në këshillë në Evropës. Ata do të në pysin, që mjëre kini në qëfar mjërë e kini zgjëtë qërështje në pakicëve, në cëtë forma institucionale, ata kanë përvoj me shumë vendet tjera. Edhe ne duhet jemi të bindëshëm që jemi të gatshëm të apletsojmë që atë kërkes. Ne kemi marat kërësore në pavarësinë si shtetë, si shumicë. Edhe nuk duhet tashme u frigu prej një pakicë prej 5-6%. Uh, që të të cenoj. Sërë e një tjeti përzirit vetëm të Sërbis. Mirë po, me hyri në bërësin e Evropiane nuk do tjetë më kjo situatë. Mm. Shikoj a e kini më brenda antarëve të bërësis e Evropiane problemet tila? Jo. Kroacia e ka pasme me Slovenin për një viku fitare atje. Si u zgjitha jo, se bërësis e Evropiane ka mekanizma, të u zgjithë shumë letë. Ambasadori i Portugalis, në biseden që i kam pas me te, në para se të hymë bërësis e Evropiane. Ne kemi pas një problem një telashe rëth një lumi, rëth një vje kufitare. Tensione tjera tjera. Prej momentit kur kemi hynë bashkësia evropianë, është duka i problem. Bashkësia evropianë ka mekanizma që i zgjidhë njërë efikase. Edhe a keni ndina i problem branda për pak që aty e tjera. Ju. Shtu që edhe kjo konferencët më se arrujnë në Tiranë është një, një impulsion shumë i fuqishëm për vendet e Balkanit që armëria ju është aty njërë konkrete. Pra një, një duhet mirët, ne kemi obligim thjesht ato, jo obligim që i blokon, se nuk mund të i blokon institucionet e Kosovës. Jo e keni pa po, uh, zëtin Eskobari cilë, as ku nuk mund ta prek, asku ku fitë e Kosovës nuk prek. Që jo është janë i pakisi, nuk mund të i prek. Mund të ketë uh, vëqvi që kërkesa e tjera nuk kalojnë pra, në pranë këtyre shtetëve të mba. Pra ndaj, e thjesht nuk duhet friksoj, për po duhet me marrë me përgjithsi. Ajo është obligim tërkontar. Të qfar të shteti ta dojnë, po kjo s'po ju pëlqej, e, e kanë nënshkru një herë e ta shtojnë jo. Më duke të kremë një ka nënshkru, se të gjitha marveshtit që nënshkru të të, të respektohen. Nuk e ishte nënshkrimi që u bërë lidhë me ato 48 ure, të të tjera, tjera, takimi që ishte bë... e, dhe, Kjo më duke thjesht, është të mos evitohet përgjithsia, e janë se nuk ka problemi atë, nuk ka problemi i... i, i... Këto manipulime që i bën buqi që janë thjesht të shtyhet marveshja kjo që marveshja qëtë. Apo i bje që Serbia vonë së herët do të anjo Kosovën dhe Kosova vonë së herët... Pa, s'pa dalje. Kosova vonë së herët do të pajtojtë të më asociacionin. O, o, ose opcionin tjetër Serbia mund të aket të orientuat ka Rusia totalisht. Po e ka shumë probleme nëse orientuat totalisht edhe nuk janë aqë jo pragmatik asa ta që të kthehen me një perspektiv ka Rusia. Ata e dinë, po ju japë vetëm një detaj. Ambasadori Kroatisë Më tha në një moment, para disa vite dhe risa isha aty në funksion, i kemi marë për që të tri vitet e fundet një injekcion financiar 17 miljard euro. Edhe në biseta isha me kolegët e ambasadës e se Sërbisa dhe kur ju të regove edhe njeni prej aty në fejtë, që që ka po me inatin ndaj Kosovës, me fjallë tira, këto është tyre që janë me pasione politike, me tira që lojnë, që e kemi parasyve të themi, zhvillemi vendit po blokohet, ose për bëtë më asit. Kroacia tha edhe në kaq vite na kanë premtuar edhe kaq miliardë që do t'i marrin. Dhe të sepse ka ka shumë ngjarje për to, por, të folur për këto, po kthehemi edhe një herë te libri dhe te politika jashtë me Francën sepse kur zoti Kushner u b ministër jashtëm francez në Kosovë pati një entuziazëm duke qenë se ai ishte administrator këtu në një kohë që ai do të jetë më i mirë, po themi kështu, kushtimisht më i butë, më shqiptare të të jetë ndryshe me të tjerët, por kjo nuk ishte kështu akademik. Ishte një politik konsistencë e franceze pavarësisht se kushtë të qka? Uh, unë nuk e di ashtu franceze qka do të thëtë, unë e po flasë për franceze që e ka ofru mbështetje, bështetje, edhe me ka ofru si mision diplomatike dhe si shtetë në skenë tërkomtare. Nuk e di a i perceptimi që shka qenë për kushenë, unë e di a ty ku kam qenë, në komunikim të regull të edhe me ministrin e punëve të jashtme, edhe me këta, uh, do të thëtë, diplomat të vendeve të tjera. Ne kemi pas një mbështetje të regull të rrët njohjive të shtetive. Uh, une ju të regullat shambullin. Ambasadori Kolumbisë më tha, si është realizu, e ju e dini sa e fështirë është njohja të vendet Amerikës Latine. Kusht njëre e ka realizu atë? Kështu që e kam fështirë ato që qarkullojnë në opinion kështu në mënyrë të, të njëgullë, të se tjera, tjera. Jo, ata që nuk e njohjen realitetin e funksionimit, unë kam qenë aty 8 vite. të dvite. Do të thëtë në në njëna për qendrë e transishme botërore politiko-diplomatike, edhe për tjetë kam qenë kontakt me diplomat francesë. Edhe unë e di, unë mund të ju jo them tash edhe një, një të themi për peshen e Rusisë edhe që një, një, aspekt pozitiv do shta përkusojnë fakti që Rusia ko me, me përendimi. Nuk ka qenë kështu situatë. Ne kemi pas problem me ndikimin e Rusisë. Të Francës e kishim bështetjen, po problemi real që nuk e di naturisht njëtë të të tjera, ka qenë pesha e rusisë se diplomaci tira, fuqie e soj. Edhe pikrisht bashkë këshiltare e kushinit në një rast, më tregoj, regoj që i kisha këto kërkesa lidur me këte. Po, zotë një ambasador, po, po kemi problem se mbra pa Sërbisë është një arushe madhe. Urës, i tojnë rusisë. Ajo është ka një peshë shumë konkrete të edhe në frontë, po edhe të vendet tira. Unë dhe të japë pastaj pikrisht disa shembuj, shumë konkret ku shifet kjo, e, kjo pesh ose ndikim i Rusi. Por me Kushnerin është punë e qartë, ambasadorim të rguaj, kërë ka thonë që Kushnerja ka për cilë për rësini Sarkozit me njohë të edhe njohëja erdi. Mm -hmm. Dhe me thonë ka qenë shumë efikas në njohëja në një teren që nuk ashtë i thjeshtë. Dhe, si. mm -hmm. dhe kërë po thoni që Kushneri e bëri atë që bëri, por ishën edhe tri, tri zhvidhime tjera të cila duat i trajtoj, para sa mm -hmm. të shkojmë të raportit Dick Martit që ishtë një që nga të gjithve dhe kishte një johon shumë negative dorën zemër gjithë të opinionin ndërkomtare, po sa shërish në qashtë që të caktuara në Francë, ishin për për antarësimin e Kosovës në organizatën në frankofone që ishte një dishka shumë e madhe, për për antarësim në UNESCO dhe të tjera, por cili ishte roli francez dhe i kushnjeri dhe të tjerve që të bëmi pjesë organizatës e, frankofone? Kjo uh, dhe tjetë minister, jo kushnjeri se kjo vjen ma vonë në vitin 2014 vjenë Laurent Fabius. Në mund të kaluaj me aty të, të frankofonia, edhe atëherë kemi pasme që unë qësh atëherë i kam kontaktu në dy uh, qështjet me cilat jam marë në mënyrë të veçantë prej viti 2011 me ambasadorët të deleguar në UNESCO, nga vendet të ndryshme, edhe me ambasadorët e frankofonisë në Francë. Ka qenë punë shumë mujore, që dhe thotë duhet të binden partnerët që janë antarë që Kosova, mund të hynë atë bashkësi të shteteve frankofoni, se ka kulturë frankofoni që gjua frangë është e tjera e tjera. Ajo është një organizat shumë e madhe, edhe që ka një rol edhe politik, edhe kulturor, po edhe ekonomik, bisa. Ata shtetet që janë të arsonë aty kanë mundësi të bashkëpunimit për brenda rjetit të, të, të frankofonisë. Po a them pikrishma që është fjalla për frankofoninë mësë pari. Fransa Hollande ka qenë kretari shtetit, edhe ne kemi punu me diplomatët e vendeve frankofone, me ambasadorët në rëndë, ambasadorët, por në mbështetje diplomatëve francesë, po në mbështetje në diplomatëve francesë, ata janë në një farmirë frankofoni, një e në ka posë, ndryshën nga UNESCO që është me ndërlikuar, këtu bështi është Franca si shtetë, edhe mbështetje të regut në takimet me ata, në atë selin e frankofonisë, sekretari për gjithë shumë ka qenë Zviceran, në kabinet tjetëri ka qenë kretar, ish kretar i Senegalit. Kemi punu në nëndë mujë. Në në mujë që t'i bindim që Kosova meriton të jetë antare e kësaj. Edhe nivelin e Parisit, dhe të tëtë, pas në në mujëve, ashtë arrit një pajtim i gjitha delegacioneve, për nësajtë, edhe kontakteve që ne kemi pas, si mision diplomatik, edhe të i sistimin dhe të diplomatëve frances. Ne kemi pas një raport për i tëve të, të faqeve, kemi folë për trashegimin kulturorit, frankofonis, të shkrimtarit, të shqiptarit, dhe aty nuk kam pas asë një asy të flasë vetëm për shkrimtarit të Kosovës, për edhe ata të Shqipëris që kanë qenë frankofon, një pjesë e mirë, konica edhe të tjerë. Mirë po, problemi doli në Dakar ku ishte samiti. Samiti në bëhet, samiti frankofonisë në në tri nivelli. Së pari, nivelli në ambasadorve, nivelli në ministrave, edhe nivelli në shtetëve, shefave të shtetëve. Me që nuk ishe mëntar, unë nuk mund të isha i pranishëm në, në këtu seonsa, po ishin kolegët, qoftë frances diplomat, qoftë kolegu nga ambasada e Shqipëris. Edhe u kryon një befasi, u kryon një befasi sepse për herë të parë, Ambasador të dhe të shtetëve të Afrikës dole kundër propozimit që Kosova të të në Sekretari rësovë. Sekretari përgjithshëm i, i Frankofonis, Abdur Djuf, edhe shkrymtar, edhe i shkrytari i Senegalit, e shprehu kështu tha, jam jo vetëm i befasuar, po jam i shqetsuar, trubli, me këto si, do me thonë, o zidi që ka mbrapa, jasht o jefit. Edhe aja tha si sekretar, në konferenca e të nesër me s'ka qenë e ministrëve të punjët, Ministri Laurent Fabius në tha për nuk ashtë situatë mirë kjo sepse votohet me konsensus. Duhet të gjithë të jenë dakord që të pranohet një antar i ri. Ne do të mund të ndikonim si kurse dy, për shambu, dy shtete nuk janë e ti bindin disëve, që dhe do tjetë fështirë. Zgjidhe në ka gjithë prezidenti Hollandë. Pas dite, dhe thëtë të nesërmen, ka qenë të ubimin nivellin shefa e të shtetëve dhe votimi i cili vendos për antarësin. Një këshiltari i presidenti të dikur vonë pas dite, më tha, nuk e një arsy të shqetsoni. Sepse presidenti Hollandë i ka dërgu të dhet shefave të shtetëve të frankofonisë, e më ka së qaru. pse Franca është interesuar që kësua tjetë pjesë e familje së shtetëve frankofonë edhe jam i bindur, tha që ata do të morin parasysh këtë kërkis. Edhe kjo ka ndodh. Po, vetëm vetëm një detalj. Ata më thanë të rjetë diplomatik, se mbrapa qëndronë Rusia. Në fjallë tjera, puna që diplomacia ruse, shteti rusi si ka bëtë të vendet afrikane, që edhe sot e tutje ka, jo shifni që atje edhe, edhe, edhe grupit armatosura, pa atër kanë pas ndikim politik të disa vendet afrikane, po edhe Franca ka ndikim të disa vendet afrikane. Kështu që, e, uh, Supozoj që Hollande ka qenë edhe irrituar me faktin që Rusia do të ndërhy në një organizat që është frankofoni ku Rusia nuk, duhet që i pesh po Franca. Se, edhe por... ndodhi që kur kretari Senegalit e tha, ne po propozojmë që Kosovat tjetë antar, a ku a kunder, a sni pre aty në shefa e të shtetëve nuk unë gretë kunder. Edhe kjo është vendim i shtetit francesë nivelin më të lartë. Prezidenti është taj që e mori vendimin edhe ne u antarësuam. Se përna i kënë koha shumë shpejt, do flasim edhe për qështë të tjera. Pse dështuam që të bëmi pjesë e UNESCO-së, që u zi këtu, po ju pravrazoj, mrapa mrapa përdove, po themi kështu, nga ato që fa ndodhin në, në praktikë? Që qe se i ka qenë me UNESCO-në, UNESCO është organizat më shumë e ndërlikuar, oh. se nuk e ka më një shtetë, si kurse Franca, këtu ishte Franca dhe shefi shtetit pas pati rol vendimtar. Me unesco Në Paris në jemi marrë për vitit një mëdhjet i kini detajet, i kini reagimet ndaj dokumenteve që UNESCO edhe sekretarja e përgjithshme e UNESCO, Zoja Bokova, i ka publiku lidur me gjendjen e monumenteve me kishat ortodokse në Kosovë. Nga viti një mëdhet, unë i kam shkru përgjigje zyrtare dhe të të kshilit ekzekutiv të unesco edhe sekretarës e përgjithshme. Në analizën e teksteve që ata e bëjnë si raport vjetor për gjendjen, janë në elementi faktikisht të asaj që propaganda e Sërbisë ose Beogradit edhe ndikimi rusisë në UNESCO ka qenë shumë i theksumë edhe Zoya Bokova ka ardhë nga Bulgaria por ajo e ka për, një, një ndikim shumë theksumë. Në këtu lidhur me këtë qështje reagimi jimë tekstit, unë kam dërgu qdo vitë, ata e kanë bënë një raport vjetor për vitit 19 dheri në dhe vitit 2015. Reagim zyrtarën të cilëm kanë theksu që ku janë pasak e ati raportit. Kam cekë për shambull që vlerësimet për gjendjen e sigurisë e këtyre kishave, ju në kime një parasysh raportet e organizmave ndërkomtare që janë bashkë të këbës, punë miku e tjerë. Dhe u leksit, policia që është aty, organizatat ndërkomtare, A, nuk janë marë jo vlerësimit e tyre, por vlerësimit e Beogradit. Edhe këtu ka qenë një paradoks, që formulat të cilat i përdorë sekretarja e përgjithshme me ekipet e veta, janë formulat ruso-sërbe. Ishte, ishte qasje politike më shumë? Qasje pikrish politike, që s'ka të baj edhe qasje, unë e kam seksun një qdo njënë për kësurele, ashtë në kundërshtim me vetë parimet që i ja afirmon UNESCO-ja, bashkëpunimi, parasim, kultur dhe shkencë. Edhe këtu faktikisht ishte mohim i këtyre principeve themeluse të UNESCO-s, në që dojë unë atë letër ja kam dërgu asaj, këshillit ekzekutive të UNESCO-s, edhe disa ambasadorve të vendeve tjera. Gjido vitë, prej një më dhe që deri në vitin 15. Mm. Uh, A ka ndryshu di shka sot marë për asyur situatën geopolitike, atë që farë përndohet në Ukrajinë, por dhe, dhe gjithë... Vështë në... dhe në... ta përfundoj po, njëra atje po, si, me, me që më pjytu sa është mjaftë e ndërlikume kjo, mm. Unë ju dhash disa elemente, po përmendoj si ndodhi që ne nuk uan të arsuam në në nësë. Një, duhet të përkujtojmë që është hera e parë që ka apliku Kosova. Edhe ne, kur uh, u bë votimi, na mungonin vetëm 3 vota që, që të antarsohemi, që do të thotë se me këtë Palestina ka konkuru brenda 20 viteve disa herë. I ka pasë, do të thotë mirë është me krasu, i ka pas një se dy shtete e Arapë e brapa, i ka pas Rusinë, i ka pas Ukrajinën, i ka pas të tjera shtete që i kanë bështetë. Uh, një problemi shëbave ka qenë të themi që kanë dërprej finansimin e UNESCO së pasi që Palestina është pranunë. Më thëmë për ne ka qenë një rethon pak e ndonë se uh, sekretari i, i shtetit Keri, ku ka vera dolinet do të mbështesim, zoti Blinken ka qenë në kuvendin e përgjithshëm të UNESCO-së. Për duhet të përshkruaj këte, që ashtë njaftën dhe likur është numëri madhi shteteve, edhe në këtë uh, situat mund të them në gjitha raportet e mija që i kam shkru, ato e Ministris Pune Tjasme, Presidencës, Krye Ministrit e tjera, i kam njoftu, edhe me guedhe me shkrem kur kanarë, që ambasadorët e UNESCO, të gjithë, pa për janë shtemë thonë, pas takimeve me muajshe me ata, pas gjitha argumenteve ka ardhe dhe zëvendës ministri e, i punëve të jashtë me me të me një ekip të rive që i kanë kontaktu për sëri, i kanë pas ato biseda, ata një gjëmë kanë thonë prej fillimit. Duhet ta keni të qartë, ne si ambasador këtu nuk jemi vendim Ne nuk e marim vendimin a do të vëtojmë për ju a për tjetit. Vendimi meret në kërë qendrën e shtetit. Edhe gjë lutem thoni shefave të juaj të shkojnë në këre qendrat atje, sepse atje do t'a marim përgjigjën e sigur. Unë i kam shkru, disa ambasador më kanë thonë, unë i kam shkru shumë mjës, jam i bindun që Kosova e meriton, shumë mjës e ambasadorët këte më kanë thonë, por vendimi merit atje, e vendimi atje në ato qendra këtë do të thotë që lidhet me geopolitikë me shumë sendet që janë, edhe duhet të shkojnë. E, kanë qenë, nuk po hime jam, atash, në nështëpërë, po e, diso që kanë shku i kanë pru. Se cili prej, një zëvëndës krej minister, e, një zëvëndës minister i, e, që ka shku në një vend të larë, se cila vizit ka s'jel garanti, një garantion për vote, edhe ata kanë votu. E qartë. Bile, e, problemi ashtë këtu. Problemi, na kanë mungu edhe disa vizita. Mund të them, ndoshta krejt, suma sumarum edhe 4 vizita, ndoshta, okay. edhe do t'i kishim. Po, kemi, se atje vendosej. I kemi edhe 20 minuta ko që të mos i lejmë që është e pa trajtu, por farë shkurt, me këto ndryshimet geopolitike që ka ndodhë sota, i kemi gjasat reale për të bërë pjesë e UNESCO-së nëse aplikojmë? Unë mendoj që të jënë gjasat reale, edhe mendoj thjesht që duhet meret parasysh seriosisht që është tja. Që qeveria, prezidenca duhet të totojnë atje. Ambasadori edhe ambasador, të, me shumë kanë pritë, edhe takimet që kemi pasë, edhe kretë ato argumente, janë dakord, edhe kanë qenë kritik ndaj propagandës sërbo-ruse lidhur me ato që janë të rizikum, kur atje janë organizmat ndërkomtore. Po, duhet krasa asaj që bon një ambasador ose një mision diplomatik, duhet të shkuet atjere. Por, një për i të cilat, në base ka qenë më sviduësja, për ju dhe për shtetin e Kosovës është 2010-i, raporti Dikmarti, që në rasi një rëfej, e zezë mbi kokë kështu dhe një diska që si që keni përshkruar dhe ju pati një jehon të madhe dhe fatkecish negative në, në shumicën e media dhe opinionit francez dhe jo vetëm. Që fa ndodhin e këtë kohë, ambasador, sepse keni dhëmë shumë shpjegime se si e u bë kjo adaptim, si cilat ishin për thëmë shtu kushtimisht ëndrat e Carla Del Pontes dhe Gratzka e rapojt e uh, Ka qenë një dhe vërtet si një rufe në një periud kur faktikisht uh, Kosova, edhe në Francë dhe kashri vendeve të tjera, este në drejtim të njofje. Shtoj numri njofje. Ne kemi pas njofje në sajtë të mështetjës dhe të francesëve, të anglesëve, të gjermanëve tjerë që koordinoshin, edhe shtoj numri i njofjeve. Në mbra pa këti raporti që ndrojnë, do të, të të gjitha ato forca politike të cilat të kanë qenë kundër edhe pavarësisë Kosovës kanë qenë kundër intervenimit kanë qenë, edhe kanë akumulu të dhëna lidhur me situatën ose gjendje në, në Kosovë. Unë thashtë një permanente e kemi një polarizim të gjitha këto shtete që nga kanë bështet, edhe në Dashtin edhe në Shëboa dhe edhe në Fransë, ata që kanë qenë kunder. Edhe ata kanë punu në grumbullimin e të dënave lidhur me, me krimet ose me e tjera. Problemi kyqa ajo që ka qenë si bombë, që, që si rufe për shambull, ka qenë pohimi i dikmortit, se në faktë është fjalla për që ushtarët e UÇK-s kanë bërë operacione mbi ushtarët serb që ka qenë një trafikimi i organeve të tjera, një rjet mafioz e tjera. Edhe ajo e ka krijuar një shok në opinion francez. Unë di ministria e punëve të jashtme franceze ka reaguar më shumë racionale. Ditën e parë kur ka rro ky lajm, ka qenë një konferencë shtypit për gazetarë. Edhe të francez gazetarë tjerë që kanë ardhur të dëgjojnë mendimin çka thunë ju tash, që keni njohur Kosovën e tjerë lidhur me këtë përgjigje e më pëjës Francës ka qenë e thjeshtë dhe e qartë. Mosharoni është fjalla për një raport një deputeti, kjo nuk është vendimi gjyqit. Dhe tëtë nuk është fjalla për hetime, hulumtime, dëshmi edhe për prova lidhën në këte. Ka është një përgjigje shumë korekte që ka qenë ka shikësoj. Unë e kam shku me njëherë një, një artikull, pasi ka pas rastin të lidzoj atë raporte, dhe kam bëj një përgjigje të cilin e ja kam dërgu gazetës online Mediapart, e kanë botu, mjaftë shpejt mbidhe të faqë është teksti, edhe në anën tjetër ambasadorve, edhe të vendeve tjera, edhe të francës. Edhe këta qëtë të francës të thoni, është shumë korekt, shumë racional, është raporti, vetëm shpërndoje. E, qështja tash këtu lidhur me këtë raport, është se manipulimi me një të dhanë, jo e keni, une kam të aty për shambull, kam pasë rastin të ashoj një letër, Ma kanë të regu. Ku uh, i thot uh, <më> Marti i shkruan ka lajtë Ponte, nuk kam prova për këtë trafikim të organeve. I kam dërshmit për i dore së tretë. Oh. Edhe kur ka lajtë ponte si prokurore i ka pranu të themi këto e ka kritiku zëdhënësja e gjukatësa. Florence së, Hartman. Florence Hartman, e cila ka thonë, qësh mundesh me konstruktu një akt akuz, kur ajë vetë po të thotë ty, se ajo letër ka qenë, të themi, në qarqet të mbyllura, ka qenë e të regunë, e, e, e thotë, nuk kam prova. Në fakt, ju e dini fort mirë, pas taj se si martë ju bësi caket e, e cak edhe i, i, i shërbime të të sërbis për ekzekutim, dhe të thotë se ka qenë një një, një detalë mund të ju jo themë, me njerë pasi që ka shpërthy kjo, grupi i miqësisë Fransë-Kosovë, deputetet e parlamentit francesë, kërkua një takim, në dregë, edhe ishte një zyrtar i lartë i Ministrisë punë e tjashtë. Në një moment ata është trompër, prika i erdi kjo. Këj diplomati i larta nga Rusia. A kosa qëmë në atë kohë? Nga Rusia është puna, pas ka post në gazeta edhe francese që martja është pagun nga burimit e tjera, po a e tha të rëtë që ishte informuar. Dhe të tatë edhe e tha që e, nga Rusia. Shefini, edhe të raporti Marti, edhe të frankofonia, ndikimi Rusis ka qenë shumë i madhë. Edhe ndryshimi me këtë luft të, të Ukrajinës, ne kemi një situat shumë dëvolitshme. Rusia, ndikimi së është bloku të vendet përendimore. Pra ndaj duhet të shfridzohen për parësit që të arijet kjo marvishje. Ne nuk e kemi pas kur këtë situatë. Ne jemi ballafaqur me presionin e Rusisë në gjitha nivelet. Tash Rusia nuk diplomacia ruse nuk mundet më mendiku të vendet perëndimore se Rusia definues janë mik, janë luftë. Në që akademik në Gratsk me këtë raport të Dik Martit të radhë bashkia ndërkombëtare jo vetëm Kosova. Mbas pari Këshilli i Evropës, jo mm -hmm. jo Kosova uh, bashkësia ndërkomtare për kështë ka ra, edhe këshillë e Evropës më ata që i kanë votu. Pra ndë ishte kajtësish legitim, ishte kretë legjitim reagimi i Kryeministit të Shqipëris, edhe shumë i qëlluar, edhe në këshillin e Evropës edhe në OKB. A e shtërëj pytjen, ku ashtë tash akuzat kërësore? Se me këte u shoku opinioni, me këte u bom mobilizimi për gjygjin e tjera tjera. Ku janë këtu? Pse po heshtëni? Asë prej përfaqësve të shteteve që ata për arsy tjera, jo pse kanë besu, ndo shta a priori, po kanë deshtë mirë, letë shkoj kjo në, në gjykime, letë sëqarohet e tjera tjera. Po e kështë e pytje, legjitime edhe para u s edhe këtu edhe pyti që, që, që vlen të shtrojët. Në... Po atë letrën që ju thatë që e keni parë, ku mesjera shtu që s'ka fakte për këte, besoj e kanë parë dhe të tjerë që si ndodhe po, kjo po, gratë ka... Nuk ashtë letrë që o përhapë. Nuk ka deshtë njeni, ma ka të regu që është informum, me që ka të bajnë me fëkosuen, vetëm ma ka të regu tekstin... Po ju i... besoni që e kanë parë dhe të tjerë? Nuk e dija e kanë parë të tjerë, po problemi është... Të rronë kanë qitë publikisht, po, ajo ka thonë, ti e dinë shumë mirë, që Martis ka provo, edhe të ka njoftuaj, e ka bë publike këte, nuk është ja. të kjo letra. Florence Artman e ka sulmu, si zëdhënëse, edhe ka pas probleme, postajnë, me, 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 me gjyqin e ja. hages, ka pas pikrisht përshka këtë saj se nuk ka mund të toleroj këtë mshefjen e këtyre të dhënëve. A të ka shkru të ty që ti s'ke dhënë, pse e ngrit këtë aktakus? dhe për më shumë përveç e u ngrit, u bënë një dokument bazë cilit ndodhen zhvillimet e tjera, gjokata speciale siç e quajmë ne, dhe në aktakuzën për ish e shtetit, ish-krerët u qës nuk është askund kjo për të cilën nisi i gjithë historia. Pse s'kan gjet asgjë, pse ka qenë bosh, po tash e kanë obligim këtu për kryeministrin ka plotësisht drejt. Të gjithë ata që kanë mbështet kanë një obligim të shpjegojnë çka u bë me atë me ato mungesë të dhënave, të dalin të shpjegojnë. Unë u uh, a thashtë që në pëjje e Francës ka shqipytjeve të kësitarë që në fillime kam pas një qëndrim racional, ata thamë. Kjo tash për tash është një raport i... Shqipe një ku po këtë themi. Ata, ata kishin drejt edhe ata nuk e konfirmun që kjo duhet jetë kështu e tjera. Përse në opinioni publikë si u bët gjyqi? Kjo është edhe problemi, kur bërën ata gjyqë para gjyqit edhe po këtu ishte një... Rap... Edhe mundu këtë ato shtete që kanë deshtë, tjeshtë, kjo ka qenë psikologikisht kanë ndiku të shumë shtete, ata kanë shku në proces gjyqësor me qëllim që të sharohet, se në raportin e martit, në kritikat që ja baj, ashtë një përfyturim edhe, edhe i uqëkës, edhe i shoqërisë Kosovari si mafioze tjera tjera. Edhe të themi që nuk përputhet fare me percepcionin që në shumë vende tjera përëndimore e kanë për Kosovën. A e kanë dërtu atë raport. Në qëta gazeta franceze dhe martit ka qenë i paguar për rusëve. Problemi është pëse shtetet e tjera që letë e kanë pranu kan këtë akuzë. Ajo ka kryu një shok. Këpoh, dhe, Trafikimi dhe, uh, nuk ka pas hetime edhe këto shtetit e tjera kanë thonë, letë bëhen jetime, e ta shofi. Po nuk doli asë gjopre atyre, kërësore. Për më shumë uh, akademik shto kësa e da të tha, jo shumë largë prej sot uh, vetë marti që tha që ishte planifikuar që taj të ekzekutuaj nga shërbime qarë të ndryshme sebe dhe, dhe që ti lijet faj shqiptarëve për akuzat e ngrira. Për... Një Për të, të mështë qëjtë konspiracion, por një diqka me ndume dhe rinë detaje. Sigurisht, edhe kjo lidhët pikrisht, veç aj pranon një një fanë që ka qenë që ka punu për edhe shërbimet sërbe, edhe për si deputet, mm. ka punu edhe për shërbimet sërbe, edhe për shërbimet e rusis, edhe aj e ka. Kjo fjali faktikisht e tregon në bashmërin në ti për këtune qarqëve, për këtune shteteve. Ajo ashtë hejsë për randi si akuzë, edhe kështu që ka dështu edhe është të e rëmë në tjeshtë. Po thëmë, edhe reagimi i Floron Sartman e të regonë atë të që është fillim. Dhe ju thoni që prisni një objektivitet tash nga Asamblea Parlamentarë i Kshilit e Evropës që të merët parasysh rezoluta e Shqipëris që, hidhen posht që në në të hidhen po ato pretendime që ndodhën atë konë? Ata e kanë obligim, pikrisht pëse ata e kanë vëtu. Ata tash duhet me fjallë tjera të pranojnë që është një gënjeshtër. Edhe duhet vetë ata ambasadorë që janë aty në kshillin e Evropës të balafaqohen me këte. Uh, jo i keni aty reagimit e disa një ambasadorja, njëna prej uh, deputetve në kshillin e Evropës frances, kam folë në një audicion e ka posë në senatin e frances, edhe ajo më falemderoj për spjegimet lidur me raportin e mërë. Mm. Tha se në kshillë të Evropës ka qeni situatë kaotike, ka posë presionin që vinin nga drejtimet të ndryshme tjera, falemderit për gjitha këto që na i thatë këtu do të Kjo është në të pjesën ku fletë për audicionin para senatit. Akademik, nuk, nuk mundemi në, në, në emision të shpallosim gjitha këto që në këtë liber, por Se jemi vist, në minutat e fundit dhe do të tasim për debatin e ditve të fundit që ka ndodhur dhe është një debat i cili mund të themi është i traumatizuar shështëria jonë me atë qëfar për ndodhë në Akademini Shkencate të Arteve të Kosovës, përkatsisht me një shkrim apo me një analiz të kryetarit të akademisë synimet destabilizuese të Serbisë në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor që fillimisht doli sikur është botim i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, ndërkohë n'dë më vonë pas reagimeve doli që është i kryetarit të saj Zotit Kraja. Ju keni reaguar, jeni distancuar seksioni Shkencave Shoqërore në Ashak, ku keni thënë që kjo nuk duhet dil të dilte kështu. Në fakt, si është fillimi i gjithë kësaj pune? Fillimi i kësaj pune ne kemi qenë të befasuar thjesht e kemi marrë informatën që kryetari në mledhën e kryesis, do të të ka shkru një tekst për e afrukat faqeve, edhe për shumë qështje që janë i tjera, edhe që pret që ne ta nëshkruajmë atë tekst, ta ledzojmë nëse kemi nëjë sugjerim, ose nëse kemi nëjë plëcim e tjera, tjera, por brenda 2-3 ditve të, të nëshkruajmë. Kjo nga duke shumë i qodishme për një tekst për i 4 faqeve, kure kemi ledzu, do të thotë, ne jemi mbledh, pas ta Ministri Gjosh të e në të cilën ne unanimisht në seksionin e shkencë e shqyqërore kemi thonë nuk ka asë një arsuj që ne ta në atë artikull, edhe për përshka këtë përmbajtjes një artikullit dobet jo shkencore tjera tjera, po si dhe mos me faktit është që pse kretari ka nevoj pa imponoj seksioneve që t'jen do të thot ata ta nënshkruajnë një tekst të cilën a e ka shkru personalisht edhe kemi thanë thjesë që a duhet të marrë për një vetë të shkruaj për këtë, të botoj po jo neve, që kuptimi ka. Kishte të tendenca imponimi nga kryetari? Shumë qarta edhe arogante, bilet. Tendenca që nuk janë shfaq vetëm këtu. Po do atë temë, po kërkesa ka qenë për 2-3 ditë, do plëtsime edhe mandej në a shkojnë edhe. E, ne kemi diskutu edhe kemi dhanë përgjegjen që nuk kemi në pajti, për pa disa arsyë, vrejtja që kemi bëhë tekstit, vrejtja e dytë që s'ka asë një që ne ta nëshkojnë një tekstilë. Pse? Ne shkruim të gjithë për këto qështje. Bëtojmë artikull, revista, pse ne të edhe dhe të tëtë orientimi i, i Zotit Kroja ka qenë që të dalë si tekst, si dokument i, i asha. Dhy, dy Shka asy... nuk është në regull aty si pas jush? Uh, Shka së është e pranushme? Nuk është e pranushme, e thjeshtë kjo kërkes që ju e në shkruni, këtë është Akademia Shkencëve, dhe në më të shkofë. Në mund të në shkruim nëse mire mi vesh, nëse bëjmë një kërkim të përbashkë, po jo një kërkim që aje ka bërë personel edhe tash. Kjo, kjo është kyqja e para. E para është kjo që që gjithme një akademi shkencave që kryetari kërkon që antarët tanë në shkryuajnë këtë tekst, por në beq se ka në nëjë plëtsim ose nëjë korijgjim, kjo ka qenë shumë i edhe ne kemi thonë që është tjeshtë e papranushme. Edhe mirë po, pasi që kemi mësu edhe dë njërë edhe me vonisë që aje artikullo është bëtu në web e akademisë madje madje dilëshin disa versione, ne aty kemi ragu, jemi mbjetë prapë. Së vonë dhe kemi këtë, <coughs> këto përfundime. Pika e parë është, a shtjesht e pa pranushme ka keqëpërdor akademi, sepse pa pëlqimi në tonë, nuk e di asë as që seksionet tjera kanë në shkru, që pajtohën me atë tekstet tjera, ne nuk kemi qenë dakord edhe publikimi i pa autorizum, si të shkru në ti. Kjo është një publikimi i autorizum, a e ka keqë përdor akademin, a e ka keqë përdor funksionin e vetë, për të prezentu një artikull të dobet, që njësë prej betesë e fushë e deri të plëtë në gjarje, në mirë konfuzë e tjera e tjera, që s'ka asë gjë shkencore, një tes katër e të faqës që s'ka asë një referencë, asë një burim e tjera e tjera, jo serios edhe kështu pra, që... Edhe përmbajtja për ju është problematike, pa pranushtë. Përmbajtja është, mas përja është një tekst jo shkencor, kjo është kyqja. Institucioni ku jemi na është akademi e shkencave. Ta është një problem që lidhët edhe me kryetarin, se kryetari e halë që nuk shkon konferenca shkencore ku ko është i fëtun. Nuk e kam fjallin për tiranë, të shkon. Po, e, ftesat që i merë si kryetar i akademi që thiret për akademi, ne kemi mardhen me numër konsiderushëm të, të akademi dhe ato i qojnë Ftesa, kryetari që të marrë pjesë, në asë njenin, që jam, une i njoftu, nuk merë pjesë. Nuk ka asë një kumë tjesë që ka ledzun të bimet shkencori që këto akademi i organizojnë. Ne kemi një bashkëpunim me një, një numër të konsiderushëm. Unë jam kontakt për shambull me akademin franceze dhe unionin akademik në ndërkomtar, të cilën e ka të melu Franca, ku janë 100 qinë akademi. Edhe vinë ato, a nuk shkonë se ashtë i mbyllun në atë botë të vetë, edhe këtë tekst ashtë i natyri së tjilë. Njëna prej prirjeve, do të thëti për një i, i përmend memorandumet, duket këtu edhe është thonë në mbledhje, është një prirje për ta imitu memorandumin e, e, e memorandumin e Akademisë Shkenca e të... Edhe tash këtu problemi neve në ashtru. Cili memorandum edhe njerë? I Akademisë Shkenca e të Sërbi, samë, i njoftë të një memorandum. Do të përkujtu edhe të një... Te imitohi me këtë shkrim? Jo, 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 më falni është i njofton memorandumi Akademi Sërbisë hmm. që ka qenë bazë të luftave, gjitha luftat që në bo. është memorandumit të cilin ata në vitet 86 është memorandumi njofton. Edhe që ka shërby si bazë ideologjikë tjera për nëzitje të rejtje, për paradjukime, për korrigjime të kufive, për tjera tjera, shumë sande kanë qenë aty në Edhe një përshtypje disave ka qenë që është prire, me fjallë tjera teksti cili njësë disa shekuj i ka përthenë. Në një artikull pas një bërinë, është një ambicje gjithë përfshirë, se krejt historia e, e tjera, që unë jo spjegoj këtonë katër e të fatë, ju keni veç me manën shkru atë, atë tekst që kjo krejtështë, jo seriosë për, për uh, Akademinë e Shkenca, e po mendoj se nuk veprohet në, në atë mënyrë, edhe prandej për, për këte reagimi ynë që lidhet edhe me krejt ato që ka shkaktu ajtë tekst në, në, në opinion, e uh, ka shkaktu një skandal jo të vogël. Vrejtja ime kërësore është thjesht, që a përket këti tekstit është keqë përdorimi funksionit të kryetarit. Si kryetar, a e ka fut në web e, a i nuk do të afus të aty. Më lehet të citoj, për shkak të papërgjësis dhe veprime dhe imponuze dhe arbitrare, seksioni shkencave shoshërore kërkon nga Zotik kraja reflektimi institucional dhe moral për dëmin e shkaktuar nga ndaj akademis dhe publiku të gjërë. Nëse Zotik Raja nuk reflekton ka shi përgjësis institucionalit dhe moral do të iniciojë veprimet e tjera statutore. Kjo është Unë do të përmend. Po, ajo është e shkurtë që do t'ju përmend dy dy arsye që janë bisedu në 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 seksion. Njëna prej reagime publike skandaloze të kryetarit të akademisë në llogari të anëtarëve të akademisë ka qenë se në akademi ka banda. Kur në historiku në akademisë së Kosovës nuk ka ndodhur që një kryetar as një antar të flasë se në akademi ka banda. Te zëti Kroja e ka thonë. Edhe kjo fyrje e ronë, e shprej të themi krejtë mungesën e përgjithësisë të ti. Edhe kjo lidhet bashkë me këte, keqë përdorimi lidhur me i Akademisë për botimin ati tekstit, fyrjet në logaritë të antarëve me termin e bandave, që kjo s'ka ndodhë në historiku në Akademisë e Kosovës, mm -hmm. në tjetër e meta ose kufizimi tjetër i zotit Kroja ashtë vërtet këtu që aj nuk merë pjesë në bashkëpunim në ndërkomtar shkendësor me ato akademi. Do të atë ilustroj këte me një, me një shembol në cili të regon këndërshtimin e ti lidur me, kët, me këtë bashkëpunim në ndërkomtar shkendësor. Ajë nuk shkon, po i pengon kur edhe tjerë të shkojnë. Për po e për një shembol. Uh, unë jam antar i këshillit uh, për bashkëpunim në ndërkomtar. Kryetari ati komisionis është Akademi Krygjepismajli. Edhe Recep Mali ka arrit në komunikë që kishte me njenin prej kryetarit të akademis italiane, njenes prej akademive, pas disa bisedimeve që i ka postë në Bruxelles e tjerë, a është të i, i hapur për mundësin dhe ka thonë që nisim e e të njësim procedurën e lidhjes e konventës midis të zëgjërojnë me tjera bashkëpunimin me. Edhe me këtë lejmë të mira, e ka njoftu kryetarin dhe i thotë që e kam këtë përgjigje tjera tjera. Ashtë të që ditë shme përgjigja me shkrem zërtare. Aje sulman edhe kryetarin edhe këshillin për bashkëpunim në dërkomtar. Jo keni bo një shkelje të regulore, jo së më keni njoftu që e tjera, tjera. E kjo e pakuptushme, reagimi, po flitet që një akademi e madhe, evropiane, italiane, e gatshme të lidhë konventën, Edhe përgjigja ishte ju keni shkelje tjera tjera. Përgjigja e Ismail ka qenë shumë i qartë, nuk është e vërtet, asë në regulore, nuk e ndalan, këte, kam qenë në zyre me sekretarën e asaj tjera. Edhe, do me thonë, doli si pa vërtet. Problemi, si ndollë që i akademisë nuk mund të aduroj që përbëhet një bashkëpunim me një akademi të madhe, akademi të italis, edhe e sulman. Po do të them, aroganca, ndaj, kshilit, për bashkëpunim në dërkomtarë, është lidhet me ato se a nuk shko në konferenca shkencore në tërkumtare. Po e një disa herë për, për po, po këtë përbë një theksin për kështë nuk shkon. Po a keni po, një një shpjegim pëse nuk shkon? Po jo, a i duhet ta, ta spjegoj atë. A nuk shkon. Nuk i përgjigjet ftesave edhe atë janë në kolegët në ato akademi pëse nuk den. Po a shprejhe në bëllëtësi së ti. Ndërku ka reagu, zot i graj, e keni parë. Si kryetarja shakut, nuk jam në pozit të impunoj, asë nuk kam impunuar asë një arbitrare, preve që kam kërkuar të Shtot, aktiviteti i seksionit dhe të vendosit liq, në, në liqë shmeri për mbarë vajtën e punëve në akademi. Pa, që është një, një frazë boshe e nuk është asë pak konkrete, për kundrazi. Ajë, këtë tekst e ka imponu edhe e ka botu në web faqe në akademis pa pëlqimin tonë, në start e kemi kritiku. Edhe e ka imponu se edhe në aty në verzionë e ka bu si ka desh në web faqe, e përpërmendej, nuk ka si i mohon ato se do në ti mohoj, nuk ka si i mohoj. Ne, në seksion të gjithë unanimisht, nuk kemi si të pranojmë këtë kët tekst. Dhe a keni një shpikim, pëse ndodhë kjo, sepse është një diferencë për gati një viti, nga janari i po, 2022 po, dhe dhe tash? Pikrisht këtu që ndronë do të të imponimi, pikrisht këtu që ndronë aroganca, do të të që nuk ka desh të ndëgjoj kritikat, vrejtjet, mos pajtimin tonë, nuk mund jemi të jemi dhe kur të në nëshkruem, pëse që fa nevoj kemi të nëshkruem atë tekst, do Qëfar nevoje kemi ta në shkrujnë tekst të tjilë, aja tonë nuk e ka ndi, edhe e ka botu disa her ka dole e në vep faqë. Edhe ajo është prejhja arogantës. Pa është prejhja arogantës, sikur se kur e sulmonë këshillin për bashkëpunim në pse po punoni me në Akademinë Italisë, pse vetë nuk shkonë konferenca shkencore, pse smerë pjesë konferenca shkencore, është në bëllëtësia e ti si kërëtarë. Edhe, po them, këto lidhen një fjallë tira pasoja që është ka shkaktu me këtë tekst në opinionin e gjërë. Janë keni, të rënda. Qëfar keni dashur të thoni përtej këti deklarimit që në qoftë se nuk do të ketë reflektim të zotit kraja për shkakt përgjësi si institucionale e, institucionale e morale, ju do të mërë një veprime Po, jon, tash, e, e para me gjitha të është vetë përgjësia ti, a i do duhet të mendoj se nuk janë gjëra të tjeshtë aja vogla këto që i ka bërkës. Aja është aj shqu këtu përmendit disa herë në sjedhje, imponuse arbitrare ndaj akademikve në akademi. Dhe të thotë me një metodë punës që nuk duhet me... Akademik është taj, kryetari është taj që i mbledh, që kryon unitet, që kryon një atmosferë të bashkëpunimit të mirë. Kjo ka mungu në kërë. Mm -hmm. Edhe këtu është vrejta kryesore. Pra ndaj kjo tekst është që realisht ajë nuk mundet me pretendu më tjetë në kryetë. Qëka du të ishte e pranush në ju? Qa tep të dorheqe? Po, si po ajë aj, aj, vetë duhet të anëzirë këte. Po, realisht, objektivisht, si mund të mendoni që ajë mund të vëdhesh një akademi, kur akademikët ka full për banda në akademi, si kur ajë gjatë muajve e imponon një tekst, me gjithësë ashtë kontestu seksionin tonë, dhe me thane ka shparfil totalisht atë tekst, si mendoni se mund të bashkëpunuim, ajë nuk ka ma kredibilitet as autoritet të qeverisat akademi. Me këto sjelje, dhe thëtë që janë arrogante, agresivitetin dhe ati kshilit, me cia kemi balla faquar edhe më parë, nuk i apin vërtet kredibilitet. Për të është, ajle ti nëzirë vetë... Po që farë në qovë pos... që ajë nuk e bën këtë reflektimin që po e kërkon ju? Si do vepron ju? Po, nuk e di, nuk i kemi hullum të ua to, mundësi tjera statutare, po e para ajë është din që si donë ajë të ketë autoritet në atë akademim pas gjithë këtyre. Si donë, si mendonë që do të qmojmë na për shambull ka e imponon tekstin, vepë po ka dalë ashak, nuk është vërtet, nuk është ashak. Se si ne pre janarit e kemi kontestu, Nësë kemi qenë dhe akord, edhe i kemi thonë arsyt. E që shmendojnë që mund të bashkëpunojnë... Ahtë Mikolashi, e... ju po kërkoni largimin e ti nga kreuja po, shakot? Po, Unë e thash ju si doni në një konklu... Unë mendoj që për te nuk ashtë mirë, ma të insistoj të qëndroj. Për shkak të kësaj, jo pëse nuk na pëlqena i si e tjerë, po për shkak të veprimeve të tila, për shkak të imponimit, për shkak të arbitraritetit, nuk ka si kush do të aqmoj për shambu, në gjitha saj që ka kryu në opinion e për gjithë shumë të keni bashkëpunim e të më? Po, na, në mund të bashkëpunojmë, formalisht dheri në Pozicionet dhzire. formale, kështu si janë tashë? Jo, na, na mund të bashkëpunim, po unë po për autoritetin. A mund të ketë aja autoritet në një institucion pas gjitha këtë në sjeli, që janë akumulu. Sepse e kam pas para disa muaj, shtu dhe pikrish dhe seksionin ku e, për cilin keni reaguar, ka thënë që janë të mbyllur dhe nuk po pranun që të flasën për qështjen e fesë, ramisë në shkolla, një debat shumë i madhë. Jo, nuk kemi hyna, a i ka deshë ta imponojë edhe këtim. Dhe a ka akuzuar për juve për një refuzim, për getojzim. Aja është stili zdu të komentoj. Aja ka desh të impunoj temen e shanis, si temen në seksion, i ka ardhë, nuk e di për i kuj, i ka ardhë ose si ide, pikrisht aja ka qenë aja që impunoj. Aja nuk ka pyt, ju intereson kjo tem, a ku a tema tjera me cilat në mire. Ne marim pjesë në konferenca shkencore në dërkumtare. Ne botojmë lidhur me këtu. Aja ka ardhë aty edhe mbjullësia e ti, që ka desh të impunoj, Uh, se si një servis të ashtë ndrojë seksionin e shkenca e shqyqërurë, në një servis nuk e ditë kujtë, por që do të mirë i të ashtë ta imponojë. Nuk kemi qenë të Pse me pranua të temë? Sa e të shkapit e ka legjitimuajet? As me shkrim nuk kemi pas kur gjo se duhet me asë. Pse hmm. do duhe a të ishte tem temë shkencore që është e a shamis? Edhe, të kjo është, së kemi qka aty të, të, të si vullnet për ta imponu, ka dështu. Uh, Do t'a ilustruja këtë edhe me këtë. Po, sepse mi në 2 minutat e fund. ka, ka reagur lidhur me Big Brother emisionet që në të, të. Unë do t'a përkujtoja këtu. Big Brother në kuptimin që Orveli në libinimi 1984. Big Brother ashtë figura, personi i cili dënë të pikrisht imponohet, të mendoj për të, të tjeret edhe të shkruaj për të tjeret. Kjo ashtë figura e Big Brother Zotë i kroja? E, but, të, si dush, sa shtë i vetë dishë, po aj këte, që konkretisht, ta im përnoj këte, ta im përnoj ta im përnoj një tekst i cili s'ka asë një vrejë shkencore. Pse ta im Pse të duaj nami në shkru? E pse Big Brother e ka për okupimin ti mësoj tjerë që si të shkrujnë. Edhe nësë është i dopt tekst. Së kemi e kjo është akademija shkencëve, jo. As... Akademi Kulashe ishte knesi, falimderi shumë. Falimderi t'juve. Shëndet. Shikus ishim me akademik Muamedin Kullarshin me cilin flлем për Kosovën e fushën e diplomacisë në Francë 2008-2016 dhe jo vetëm, edhe për çështjet tjera për situatën e fundit dhe për debatin e jashtëzakonshëm që ka ndodhur në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Faleminderit që randocet, shihemi nesër biro pavshi.